Situata e menaxhimit të mbetjeve në njësitë administrative të cilat i bashkohen qytetit është shqetësuese. E tillë është situata në disa fshatra pjesë e Vlorës në Babica Likok janë 13 pika të grumbullimit të mbetjeve, anës rrugës nacionale dhe në brendësi të dy fshatrave. Këto fshatra janë tërësisht të pamenaxhuara, syri nuk të zas një kontener depozitimi, ndërsa banorët i hedhin mbetjet për tokë. Situata pranohet edhe nga administratori e njësisë qendër Margarita Koço, e cila konfirmon se janë në negociata për hartimin e një kontrate me një kompani pastrimi, por ende nuk ka dritë jeshile për shkak të procedurave të prokurimit publik. Tashmë të gjithë e dim si juve, si neve, si administrat, që pjesa e mbetjeve urbane në komunën qendër ngelet një problem i cili është problemi më i vështirë dhe më i prekshëm nga të gjithë ne. Kuptohet që është një procedurë prokurimi e cila ka nisur që në janar edhe akoma nuk po zgjen zgjidhje. Është një problem i cili ka vajtur në të gjitha instancat sepse problemi nis që nga banorët të cilët i kanë kanë gjën më të prekshme në vendin e tyre, në territorin e tyre, tek neve që vinë kërkesat, që ankesat dhe deri te pjesa e bashkisë. Kuptohet që ne bëjmë punën tonë në këtë pjesë, jemi munduar të gjejmë metoda alternative, do të thotë që me mendimin qoftë edhe të kryetarit të bashkisë i cili he pasere, ka bërë ndërhyrjen e tij si kryetar bashkie për të bërë pjesë pastrimi në shumë fshatra, po dhe neve me kuptohet me ato mjetet tona, jo mjetet, sepse ne nuk disponojmë normalisht mjete për të bërë pastrimi, makina e skrepe, qa janë këto, po kuptohet në lidhje me personat të cilat kanë dashamirësinë të na ndihmojnë për të bërë pastrimin e këtyre zonave. Kuptohet, unë shpesoj që shumë shpejt të gjendet një zgjidhje. Kemi parashtruar kërkesën tonë për të gjetur që administrata e bashkisë të gjejë një zgjidhje alternative për këto gjëra. Por duhet pasur parasysh që gjithmonë është çdo gjë është pjesë e buxhetit. Pra nuk mund të themi sepse buxheti është i përcaktuar ka disa kërkesa. Sipas Koçës, ardhja e temperaturave të larta thellon problematikën, por pastrimi është menduar të kryhet vullnetarisht nëpërmjet kontakteve të njësisë administrative me kompani vendase të ofruara vullnetarisht deri në zgjidhjen e ngërçit institucional. Do mundohemi, sinqerisht do mundohemi që ta kontrollojmë sepse periudha ardhje, më thënë, ngroja e emotit ndikon goxha edhe në pjesën më të ndjeshme. Para si disa ditë është u bë pastrimi i pjesës së Babicës, por nuk është vetëm thjesht Babica që është pjesa më e populluar ose Narta që është pjesa më e frekuentuar dhe nga jo vetëm nga banorët e Nartës, por edhe nga banorët e tjerë për shkak të aktiviteteve tregtare dhe private që kanë atje. Po problem janë të gjitha fshatrat. Do mundohemi që të këtë problem ta monitorojmë sa më shpejt dhe sa më mirë, që të mos kemi probleme. Aktualisht situata është e tillë në 37 fshatra rreth qytetit të Vlorës.